Katër prej pjesëtarëve të familjes Kristo në fshatin Pishporo të komunës Levan në Fier vuajnë nga prapambetja mendore. Janë dy djemtë të familjes dhe nusja me mbesën 19 vjeçare, fryti martesës së djalit të madh. Përballë kushteve të vështira të jetesës dhe me një gjendje të rënduar mendore për ta kujdesen dy kryefamiljarët e moshuar. 70 vjeçaria rrëfen vështirësinë për kujdesjes, që shpesh do të thotë dhunë për të nga dy djemtë sëmurë. Po e nevrikose, gjithmonë i marrin me të mirë, se po mos ti marrësh me të mirë, ata marrin spatën, më qëllonë më, do hilache, do kafe natë. Mus maj mëndë se qëkur se një fare mishi si gjyshështë. Në rritësha në i shpes, mirë, nuk rrita, mishë që të blej atje nuk blej dotë. 73 vjeçari Pali Kristo bën thirrje për të ndihmuar shteti, për t'i lidhur sërish KEMP-in nusës së tij 50 vjeçare, të cilën ia hoqën në 2012-ën me motivin se është në gjendje për punë të lehta. Çe ku kanë ndihmë, edhe pse kanë vajtë shkollë, kanë vajtë si punën sa që bukë të shtyme, të shu, e me të meta me ndarë. Nuk, se janë për vete të ty, 2012-ën e kanë hequr. Pse e kanë hequr nusës? E kanë hequr se gjoja që është e aftë për punë. Të juve patë vetë, vështë, se sa punon aja, së mbanë do të vetën në mbaj shpime. Për pos fatkejsi së një jetë, 73 vjeçari të regon faturat e energjisë elektrike dhe të gjitha taksat që detyroj të paguaj për të mos patur probleme me shtetin, në një kohë që me pensionet dhe kempin e fëmive, duhet të mbuloj të gjitha nevojat për ilaqe dhe ushqime. Kemi s'kemi, unë i kam paguar dhe i reshi. Energjinë elektrike, tokën e, ujnë, të gjitha.